Ditën e sotme në shkollën artistike Jan Kukuzeli rreth orës 9:30 është ndërprerë procesi mësimor, ndërsa nxënësit kanë dalë në obor. Shkak është bërë prania një tymi që është përhapur në klasa. Në një komunikim telefonik për Adrenet, drejtuesi i këtij institucioni arsimor, Orges Mema, ka sqaruar rrethanat e situatës së krijuar. Ngjarja, sipas tij, ka ndodhur si pasojë e një defekti teknik. Mosdigja e mirë e peletit në momentin që po vihej kaldaja në punë ka qenë arsyeja e këtij incidenti. Për arsye sigurie, nxënësit janë nxjerrë në oborrin e shkollës. Në vend ngjarje kanë mbërritur edhe zjarfiksit, të cilët kanë verifikuar situatën. Motej, procesi mësimor ka vijuar normalisht. Anila Prethi, prindi dy nxënësve të kësaj shkolle, ka treguar për mediat se situata aktualisht është e qetë, ndërsa po priste përfundimin e procesit mësimor si çdo ditë. Unë jam një prind që kam dy fëmijë këtu në shkollë dhe në orën 9:30 janë njoftuar nga mësuesja kujdestare që ka një problem me kaldajen që nuk është djegur paleta dhe është përndarë disi tymi nga dhoma ku digjet në koridor dhe me tutje në klasë. Pas i kanë nxjerrur fëmijët 5 minuta jashtë dhe është përndarë tymi, mësimi ka filluar rregullisht, nuk është se ka patur ndonjë incident të madh apo diçka rrezik për fëmijët. Po pres fëmijën sepse vazhdojnë akoma mësimi me instrumente, që çdo gjë është okay. Jo, as i panik. Përveç se klasave që ka qenë afër sallës ku është dhoma ku është djegur paleta, te kaldaja dhe më thonë nuk është shpërndar pak këty në koridor. Ndërkohë, do të jetë prania e specialistëve që do të konfirmojë atë çfarë ka ndodhur realisht me kaldajen në shkollën artistike Jan Kukuzeli.